Vetëvendosje, ndoshta po nisim me një lajm të fundit që po mundohet me i forcu pozicionit mbrenda kuvendit komunal duke bërë koalicionin fillimisht me AK-n dhe së fundi edhe me AKR-n. A ju bën ndoshta më të vështirë punën opozitare, ndoshta ata bën tash më të fortë kuptimin e numrave mbrenda kuvendit për çka janë anku, janë ankuar çdo herë? Në parim ne mendojmë se një opozit e mirë dhe konstruktive do të ishte vetëm atëherë kur do të ishte pozit e cila do të merrej në mënyrë konstruktive me çështje, probleme caktuara, të cilat i ka si çdo opozit kudo. Koalicioni i bërë tani së fundmi edhe me AKR-n, mendoj që është një koalicion i shpërndarjes së përgjegjësive dhe si të tilla përgjegjësitë janë më shumë lidhen me dështimet e qeverisjes aktuale, pra pjesëmarrësve, vetëvendosja dhe AK siç ishin deri më tani, ndërsa AKR-ja tash i u bashkangjit dhe ne mendojmë se ky koalicion nuk do të mund t'ia përmbajtje pozitës në Prishtinë, përkundrazi do të jetë koalicion i dështimeve të mëtutjeshme.